Se sa faktin që pas sa gjarje janë ambientet e institucionit, zyrat. Qëfar është kulen, qëfar kanë dodur? Në fakt, nëse referohemi kodit të etikës të miratuar, vetëm pak javë më parë nga këshili lartë gjysore, përkatësisht në pikën që të ti, ka një element transition, është parimi i sjelljes së hishme dhe me vetë përmbajtje. Pra gjyqtarëve, funksionarëve, magistratëve, kërkohet sjellje e hishme dhe vetë përmbajtje, ata duhet të jenë shembull për shoqërinë, jo vetëm në orarin e punës, por e gjatë saj me veshjet, me sjelljet, por edhe me komunikimet apo përdorimin e rrjeteve sociale dhe qëndrimeve publike. Një gjyqtar duhet të jetë shembull për shoqërinë. Ky është qëndrimi i kodit të etikës miratuar nga Këshilli i Lartë Gjyqësor. Por nga ana tjetër, në media tashmë publikuar edhe nga ne, por edhe nga kolegë të medjave të tjerë, janë disa video, 5 prej cilave janë publikuar, ku Engeleta Kapedani është nga automjeti i saj deri tek ambientet e zyrës me video TikToku, filata mode më shumëti, por nga ana tjetër edhe me një këngë në sfond mafia. Në fakt, për Report Televizion ende nuk ka një reagim, ndoshta do ta ketë, por në mediat e tjera Engeleta Kapedani është shprehur se ajo nuk disponon një TikTok dhe nuk di kush i ka hedhur ato në rrjetet sociale, pra nuk janë të saj. Por pa çka këtij pretendimi është inspektori i lartë i drejtësisë, i cili deklaron se të paktën prej mbrëm pas dite, kur unë kam kontaktuar me inspektorin e lartë të drejtësisë, zotin Artur Metani, se janë vënë dijenik të këtij materiali nga publikimet në media dhe rrjetet sociale dhe ka nisur një hetim. Prej paradites ata janë në një mbledhje ku kanë vendosur që një staf i inspektorit të lartë të drejtësisë të trokas apo të shkojë në gjykatën e Elbasanit për të bërë një verifikim administrativ sparje, më pas për dalë në një qëndrim. Do të kërkohet një mas disiplinore nga ndaj kryegjyqtarës apo jo. Por nga ana tjetër, për ironi të padit, edhe ky kod etike, të paktën jo vetëm për gjykatën e Elbasanit, por për gjithë gjykatat në vend, administratori ose përgjesi për respektimin e kodit etikës është kryetari i gjykatës. Rezulton se ka një sjellje jo etike, por a është vetë Engeletës, a është një skenim, a ka një trillim, apo është gjithçka e vërtet, do duhet presim tashmë verifikimin që do të bëjë inspektori i lartë i drejtësisë. Kujtoj që në disa raste të tjera ka qenë mjaft i shpejtë, kemi pasur kërkesa për përjashtim nga radhët e gjyqësorit për gjyqtare, prokuror, më pas do të jetë Këshilli i Lartë Gjyqësor i cili do të shqyrtoj kërkesën e ILD-së për të marrë një qëndrim. Por sa ndikon kjo në punën e një kryegjyqtare, nëse do të ishim vetëm tek videot e automjetit pa çka vetëpërmbajtjes apo imazhit publik, mund të ishte edhe diçka krejt normale, por në ambientet e korridorit apo zyrës e një institucioni publik të paguar me taksat e shqiptarve, ka diçka që nga ana etike nuk shkon, nga ana administrative apo penale, janë institucionet ato të cilat tashmë ka nisur një hetim, por të shpresojmë që për Report Televizion vetë kryetari i gjykatës së Elbasanit do të ketë një reagim për të kuptuar se si qëndron e vërteta si pasaj. Janë video, më shumë se foto, që janë mjaft provokuese, ne po i shohim deri tek udhëtimi me automjetin në zyra, po ashtu. Sigurisht, ajo që ne duam dimë është, kush është karriera e numrit 1 në Elbasan që shfaqet në këtë mënyrë, dhe çfarë ka shënuar, le të themi, në karrierën e saj? Pra, duket e re në fakt. Kush është? Është një magjistrate, vjen nga radhët e shkollës së magjistraturës, prej disa vite ajo është gjyqtare në Elbasan, ka një karrierë spikatur në fakt prej vitit të shkuar nëpërmjet votimit nga kolegët e saj, edhe me pëlqimin e Këshillit të Lartë Gjyqësor është në krye të kësaj gjykate, për shkak se është vetë stafi i cili zgjedh drejtuesin, është larguar ish kryegjyqtari i gjykatës së Elbasanit me dorëheqje, nëpërmjet stafit, pra kolegëve, është zgjedhur Engeleta Kapedani. A është ky një episod i veçuar apo është ky një standard sjellje i saj në metodën e zezë? Personat që e njohin, avokat, prokuror, gjyqtar, të cilët janë në rrethin e jurisprudencës, shprehen se është një gjyqtar që ka një kapacitet juridik mjaft mirë për sa i përket vendimeve, justifikimeve dhe argumentimeve vendime gjyqësore, por nga ana tjetër kjo sjellje lë shumë pikë pyetje. Rezulton se ka bërë edhe vendime të cilat kanë ngritur pikë pyetje në opinionin publik, si rasti më i fundit i vitit të shkuar, lirimi nga qelia i Viktor Ymirit, shtetasit nga Vlora, i cili ndodhe në paraburgimin e Peqinit, por ai vendim tashmë mbetet në fuqi dhe nuk është rrëzuar, pra çka tregon se ka qenë i drejtë nga kjo gjyqtare. Por nga ana tjetër, ajo çka
e karisjet edhe njëherë në qëndrët të vëmëndjes përsa i përket opinionit publik, është kjo sjelje me në përmjeta rjedeve sociale. A duhet kena po jo gjyqtare, prokuror, rjede sociale, jeda private, gjithë të cire, pa qka funksionit publik, është krejt normalet të bëhet si pas gjdo stili apo gjdo pëlqimi personal, por sjelja publike ka kompromentuar teksa janë pamjet e zyrës kryegjyqtares Elbasanit dhe në sfond ka ato ecje sensuale apo edhe sfondin e këngës mafia. Nga anë tjetër, ndërkohë ne po tentojmë, nuk e di pse e dëgjon, po tentojmë që me zonën kapitanit kemi një komunikim telefonik, jemi në transmetim të drejtë për drejtë, nëse do të na përgjigjesh qoftë edhe për të marrë një reagim i cili do të ishte përsa i përket pra qëndrimit të saj rreth këtyre episodeve. Sigurisht që ka një pozicion jashtëzakonisht të rëndësishëm, është një pozicion që kushdo do t'a lakmonte, por që si zhduket, e kam mbyll telefonin, ndërkohë si zhduket, zonja në fjalë ka patur mundësi e kohë që t'i bëjë të gjitha, edhe modelingun, edhe lazdrimin, edhe TikTokun dhe rrjetet sociale, por edhe detyrën e rëndësishme që i është të besuar. Është një debat publik, jo vetëm Shqipëri, edhe në vënde të tjera, për shumë, ndalur edhe tek komunikimet në përmjet për shkakt COVID-19, për shumëllë raportimet, komunikimet, mbledhjet në përmjet platformës Zoom, shpesher kanë sjellë edhe situata të pakëndshme me pamje jo komode nga shpijat apo nga ambjendet private të funksionarve publik. Gjithsesi, tashmë kjo është një përgjithësi personale, përsa i përket sjelljes dhe etikës. Kjo është një tjetër gjë, dhe nëse do të kishim në rrjetet sociale, Arsen, të lutem, familjen, një drek, apo normal është prapë një tjetër gjë, dhe modelingu, lazdrimi, ose ndoshta dhe provokimi, se po të shikojmë të video, vetë mundja që kemi të bëmi një përfajsues të një institucioni ka ishtë lartë, nuk të shko në pamje të parë, ndoshta është të qështje pikë pamje, por që gjithësësi, ajo që ne shojmë është deri tek provokimi, është përtej, le themi, një sjellje e cila konsiderohet tek parametrat normale. Pa dashur, sepse jeta e kujdo është, çdo veprim është individual, por fakti që janë përdorur zyrat, fakti që në këto zyra bëhen këto gjeste dhe ne po e komentojmë, ose po duam të shkojmë përtej asaj. Kodi etikës fakt ka një kodi etikës për sjelljes së magistratëve ka një pikë mjaft të rëndësishme në gjithë hierarkinë atij të asaj rregullore apo atij ligjit të brendshëm për gjyqtarët. Gjyqtarët të japin llogari vetëm për para ligjit dhe ky është momenti që të kuptojmë nëse institucionet të rëndësishme si inspektori i lartë i drejtësisë i krijuar pikërisht për zbatimin e legjislacionit të ketë një reagim zyrtar. Por nga ana tjetër është ky kod etik i cili sipas firmtarëve këshillit lart gjyqësor respektohet apo është për shembull autoriteti i cili mbikëqyr respektimin e kodit të etikës për gjithë administratën, se nuk është vetëm për një kryetar gjykatës, është për gjyqtarësh, për administratën gjyqësore, kontrollohet pikërisht nga kryetari i gjykatës, jo vetëm në Elbasan, por çdo gjykatë tjetër. Nuk është një pamje hishme, është një pamje e cila tashmë e ka vënë Engeleta Kapedanin përballë hetimit të inspektorit të lartë drejtësisë. A do të gjenden shkelje administrative apo penale, ne do të ndjekim për ta raportuar. Po, ndërkohë tentojmë dhe njëherë ta marrim telefon, vetëm pak më parë nuk e ka hapur telefonin. Zonja Kapedani, ne po i referohemi ndoshta për të marrë një reagim, del pra i zën, besoj do të jetë nuk do që të flas, gjithsesi pak më herën e kemi tentuar sërish. Nëse do ta kemi jemi të hapur për të dëgjuar atë se çfarë realisht pra ka si koment për këtë ngjarje, përveç fakti që flet me ligj dhe opinioni publik, qytetarët nuk janë, pra, nuk i përjashtojmë do duam apo s'duam ne, megjithatë kjo është kosto individuale. Arsen, ne i kemi sjellë në vëmendje dhe në pra vendimet që ka dhënë edhe karrierën e saj, do të jetë në faqen tonë zyrtare shqiptarja.com që gjithë së bashku të kuptojmë se çfarë realisht pra ka pas numrit 1 gjykatës në Elbasan.